تعلم على العلماء حتى تعرف الاسلام صحيحا. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. واشهد ان محمدا عبده ورسوله. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima katira Amma ba'd E gjit lavdia i takon vetëm Allahut, atë e lavdërojm dhe i shprehim lavdin, priti kërkojm ndihmë dhe priti kërkojm falje, kërkojm mbrojtjen e k Allahut nga e keqja e vetes sonë dhe nga veprat tona të këqija. Kaudza Allahu nuk ka kush e devion, dhe ka e devion Allahu nuk ka kush e zën. Do se nuk ka ta të aduruar të drejt përveç Allahut, nja, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i Tij. Salavatet dhe selamet e shumta të, të, të Allahut qofshin për të, për familjen e Tij dhe të gjithë shokët e Tij, si dhe të gjithë ata që e ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Më tej, o Zoti i Tij i lartësuar dhe i pastër nga çdo mëmet, ne nuk dimë asgjë pas asaj që na ke mësuar Ti. Në të vërtetë Ti je i gjithë dituri i urti, O Allah, na e bëj të dobishme atë që na ke mësuar, na mëso që na bën dobi dhe na shtoj diturinë. Vazhdojmë me lecimin e librit Diturit e Kuranit të autorit Sheikh Abdur ibn i Ben Nasir e Sidi Allahu e Mëshirov dhe e falët ata dhe të gjithë djetarët e umetit Allahu në falët ne prindrit tan dhe të gjithë muslimanët dhe muslimanet, besimtarët dhe besimtarët të gjallët dhe të vdekurit Bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد والله نفلنا شيخ انتون تجد مسلمانت متى جتارك الوصال شيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي الله مشروفت نليبنا تي كثن الخالق كريوسي El Bari, shpikësi, El Musawir, formëdhënësi. Do me thënë, aj është i vetëmi që i ka kryuar kryesat, ka shpikur me urtësin e ti gjdo gjë që egzistonë i ka dhën formë dhe e ka zbukuruar krijimin e çdo çënje me përsosmërinë e tij. Ai i ka krijuar, i ka shpikur dhe i ka nxjerrë në ekzistim krijesat, secilën në kohën e përshtatshme për të e ka caktuar krijimin e tyre me caktimin më të bukur, i ka ndërtuar në mënyrë të përsosur dhe i ka udhzuar në rrugën e dobishme për to. Se cilës qenje i a ka dhen krimin e përstachen për të, pastaj taj se cilën e ka uzuar të bëj atë për të cilën është përgaditur dhe është kryuar, me që aj është i vetëmi kryus, shpikës dhe formë dhenës. Në regullë. Pra me që jemi duke folë për temën në... e emrave të Allahut subhanahu wa taala duhet të bëjmë për kujtim për vetën tona edhe për gjithë dëgjuesit edhe të gjithë ata që do t'ju arri ky mësim dhe mësime tjera kemi një kujdes në nxënien e diturisë sepse nxënia e diturisë është ibadeti më i madh edhe më i, një prej ibadeteve më të mëdha dhe më të vlefshme dhe dituria dhe vlera e diturisë saktohet si pas vlerës së lëndës që e studion. Dëmë thënë me çka merët ajo dituri. Përëndaj, se cila dituri, se, cila, se cili memorizim, për shembul, ose se cili mësim dhe kuptim, vlerësohet, sa, sa është i vlefshëmaj, vlerësohet nga vlera e asaj për cilën studion edhe mëson. Edhe nuk ka dyshim se dituria më e vlefshme është dituria e fejsë dhe prej kësaj dituriet të fejs, gjithashtu nuk janë gjitha diturit në një shkab, vlesh me vleshmeja nga të gjitha është dituria të uhidit, dituria e së Allahut Subhanahu wa Ta'ala. Prandaj këtu flasim për emrat e kryuesit ton, zotit ton, sunduesit ton, dhe të adhuruarit ton, Subhanahu wa Ta'ala, prandaj duhet të i kushtojmë rëndësi të madhe, dhe ti kuptojm këta emra të Allahut dhe të mundohemi të adhurojmë Allahun sipas këtyre emrave ose në bazë të kësaj njohje që e fitojm për emrat e Tij subhanahu wa taala dhe lutim Allahun që të na mundsoj të kuptojmë emrat e Tij në me kuptimin më të bukur dhe të na mundsoj Allahu të adhurojmë atë në mënyrën më të mirë Në vazhdim të këtyre emrave, autori ka përmendur këta tre emra El Khaliq El Bari El Musawwir El Khaliq El Bari El Musawwir do të thon pra përkthimet gjithmonë janë vetëm si udhërrëfim për afrimin e kuptimit kurse do të thon ja e ati emri është do të diçka për asaj që mundohemi ta shpjegojmë pra edhe këtë ta keni parasysh këto që i lexonin libr. Përndryshe po desha edhe këtë t'ju përkujtoj, do të thon duke e ditë rëndësinë e kësaj diturie dhe vlerën e madhe të mësimit të emrave të Allahut, duhet t'i kushtojmë rëndësi në të gjitha aspektet. Dhe siç është mësimi i diturisë, më do të thon ta lexoni librin paraprakisht, të mundoni të mundoheni ta kuptoni atë që ka thënë autori, edhe atëherë e dëgjoni edhe shpjegimin edhe një herë, edhe përforcohet domethënia në mendje dhe në zemër. Edhe atëherë nëse keni pyetje, sipas asaj që nga ajo që e keni lexuar, domethën atëherë është më më e dobishme. prandaj kur ta lexoni këtu për kthimin, nuk domethën se ky është emri i Allahut. Domethën këtu që e kemi dhënë për kthimin, sepse është një fjalë që u udhëzon ka domethënjet e emrit Allahut. Përndryshe, emrat e Allahut, siç e siç e pam në shpjegimet e emrave të mëparshëm që i përmendëm, ka shumë domethënie, secili emër ka domethënie të shumta dhe duhet të bazoheni në shpjegimin sipas argumenteve të Kuranit dhe Sunetit. Këta tre emra, do thënë krijues, shpikës dhe formdhënës. Këta tre emra janë përmendur në një ajet bashkarisht në ajetin e surës Al-Hashr, ku janë përmendur shumë emra për emrave të bukur të Allahut, në tre ajetet e, e fundit, edhe në kita ajet ka thënë Allahu, hu Allahu, al-khali, kulbari, al ul-musawir, lehul asma ul-husna. Aja është Allahu, kryuesi, shpiksi dhe formëdhënësi. Ati i takojnë emrat e bukur do thot këta tre emra me këtë rënditje janë ka domethënie edhe rënditja edhe rënditja e këtyre tre emrave ka domethënie dhe besoj që e keni mësuar se disa fjalë në gjuhën arabe janë të me kuptimet atilla që kur përmenden veç e veç i kanë kuptimet e të gjitha atyre fjalëve kurse kur përmenden ato fjalë bashkarisht në një vend, kanë secili ka kuptim të veçantë për ta. Si për shen, si ç'është këtu rasti me emrin Allahut El Khaliq. Do thënë El Khaliq do thot krijues, pra ai që krijon. Dhe në në të gjitha fazat e krijimit, do thënë ai i cili e cakton krijimin, e zbaton krijimin dhe i jep formë është emri El Khaliq. Mirë po këtu që janë përmendur këta emra në Kur'an, të më thënë me këtë rënditje, se cili e ka kuptimin e vetë edhe e tregon një fazë të kryimit. Të më thënë El Khaliq, të më thënë caktuesi, aj që e cakton kryimin. Të më thënë cakton Allahu subhanahu wa ta'ala, se qka do të, të kryoj ose qka do të, të veproj. Pastaj El Bari, do pra të thonë ai që e nxjerr në ekzistim pra krijesën, e bën të ekzistojë. Njëherë, Allahu e ka caktuar krijesën, e ka caktuar do të thonë se çka do të krijojë. Pastaj faza tjetër është që mu kriju ajo krijes, do të me dal në ekzistim. Kësa kësa i thuhet bara e arabisht bara e do thot e shpiku ose e nxori në ekzistim dhe pastaj el musawwir, do të thonë formëdhënësi. Pastaj Allahu e përsosat krijes dhe ja jep formën e, formën përfundimtare. Prandaj këtu e, e ka shpjeguar me këtë fjalë, i ka shpjeguar këtë emra, autori rahimahullah ka thënë, do të thonë ai është i vetmi që i ka krijuar krijesat ka shpikur me urtësinë e tij çdo gjë që ekziston. Pra i ka krijuar, do thot, si të thëmë, i, ka, i ka caktuar njëherë, i ka caktuar krijesat, si do t'jenë, pas taj i ka shpikur, i ka nëzirë në egzistim, pra i, i, ka shpikur dhe i ka nëzirë në egzistim krijesat, se si cilën në kohën e përstachme për ta. Të më kur duhet të egzistoj ajo kryes, atëherë Allahu e ka kryu, kur, kur nevojitet që tjetë, E ka caktuar krimin e tyre me caktimin më të bukur, i ka ndërtuar në mënyrë të përsosur dhe i ka udhëzuar në rrugën më të dobishme për to. Do të për atë që ekziston krijesa, për atë dobi për të cilën është krijuar, e ka drejtuar Allahu. Ëh, si ka thënë Allahu, a ta kull in khalqahu thumma hada. Do të Allahu ja ka vënë krijimin secilës si gjë dhe pastaj e ka udhëzuar. Do të thënë edhe udhëzimi i veprimit krijesës, do të thënë funksionit të krijesës, udhëzimi në kader, do të thënë ajo që për çka është krijuar krijesa, Allahu e ka kriju, pra kush e ka mësu një prej shembujve të milionta, do të, milion të, të thënë edhe të panumërtë, person kush e kush e ka msuu bletën që kur dale nga ajo veza, do të thënë ku e ka mësuar që të shkojë të të gjeje vende të duhura, të të ushqehet me ushqimin që duhet të ushqehet, edhe të kthehet me atë ushqim edhe ta përpunojë kështu me radhë. Do të thonë e ka krijuar dhe e ka udhzuar, dhe ja ka dhënë formën. Do të thonë këto janë kuptimet e emrave El Khaliq, El Bari, El Musawwir. Pra duhet ta kemi parasysh se ë këtë kuptimin e fjalës ose emrit khalik, që dëmë than para krijimit, pra shqip është i përkthyre dhe i përhapur me këtë kuptim, krijues, khalik, krijues. Mirë po qëllim, përqylim, dëmë than para krijimit, caktimi i krijimit, si që është në ajet, feteberak Allahu ahsenul khalikin, dëmë than i lartësuar i madhërishëm me plot bekim, është Allahu, krijuesi më i bukur ose më i bukur, më i miri i krijuesve. Dhe këtu për qëllim është caktimi i krijimit. Do të thonë se Allahu është ai që më miri e cakton krijimin dhe e zbaton krijimin, e realizon. Do thotë ky është kuptimi se nuk do të thonë që ka krijues të tjerë, por ka përveç Allahut subhanahu wa ta'ala ka dhe njerëzit mendojnë me ndërtu diçka ose me kriju, Pra kanë ide edhe kanë mendime se si ta bëjnë një ë, do një ndërtim ose një ë vepër, do thotë në art ose në teknologji ose çka do të Kjo është halq. Do të caktimi i asaj se çka do të bëhet. Mirpo, a mund ta bëjnë një herë krijesat në shumë prej rasteve as nuk e vazhdojnë atë që e kanë menduar ta bëjnë dhe në shumë rastet të tjera nuk del ashtu si e kanë mendu, ose gjatë ndërtimit pastaj e ndryson me endje në kështu me radhë. Dëmë thënë, kjo është të krim, kjo krim, dëmë thënë, kjo caktim, kjo krim të kryesat është në këtë mënyrë, kurse Allahu subhanahu wa ta'ala është kryua si maj mirë. Dëmë thënë, kjo është qëlimi, dhe shëta me, me theksu ma shumë, këtë kuptim, sepse i kam pa armiqët e islamit që mundohen cilin dyshime për islamin, edhe thonë se në islam ka gjithashtu shirkë, edhe marrin këtë ajet, se ka thonë Allahu është më i miri i krijuesve. Dhe thonë, a do të thonë që ju keni krijues tjerë, zotra tjerë? Pra këtu nuk është qëllimi i krijuesve, pra ata që e nxjerrin krijesën pa ekzistuar. Pra Allahu është elberi unë, -uh, dhe nuk ka bari përveç Allahut. Të më thanaj që e bën krijesën pa pa ekzistuar, ma për para. Kurse zdo ku tjetër, përveç Allahut, pra krijesat, ndërtojnë në diska. I marrin pjesët e krijesave që i ka kriju Allahu dhe i kombinojnë. E kjo nuk është krijim, të më thanaj nuk është shpikje, por është ndërtim, ose kombinim, i pjesëve të krijesave që i ka krijuar Allahu subhanahu wa taala. Prandaj, do thot, këtu në këtë jetë, është për qëllim se Allahu është më i miri që e cakton krijimin. Edhe ka të tjerë që caktojnë, mirë po nuk e realizojnë. Edhe nuk janë shpikës, nuk janë elberi. Prandaj, ndaj, subhan Allah, më thanë, rënditja e fjalve në librin e Allahut, është është mrekulli, është aje në veti. Dhe më thënë është argument i Allahu të subhanahu wa ta'ala. Pra Allahu i ka sfidu të, gjith, të gjitha krijesat me këtë liber. I ka sfiduar që të cilin një të njashëm me ta, ose të cilin 10 sure të njashëm me ta, ose të cilin një fjalë, opo një ajet të njashëm me ta. Edhe nuk kanë mundësi. Dhe thëtë këtu ka thënë, hu Allahu, aja është Allahu, el khaliku, krijuesi që e cakton krijimin, el bari u, shpikësi që e, e nëzirë kryesën pa egzistuar, edhe el musawir që i jepë formë. Se për ndryshë në gjuën arabe, du më thëmë për gjuën arabe, për ta kuptu se kjo është me të vërtet kjo kuptim në gjuën arabe, i marim argument poezit edhe, ose shkrimet që i kanë shkru arabt e më parëshëm. Kanë thonë, për shembul, për në një poet ka thonë për dikan, la je fri. Dhe më thënë për dikën ya khluqu thumma la yafri. Do të thonë krijon, pra ya khluqu, por nuk e zbaton. Do më me cakton mendon diçka me bëm, bon, por nuk e nuk e çon vend. Thumma la yasna'u shay'a alladhi khalaqahu. Pastaj nuk e ndërton atë gjë që e ka krijuar. Do të thonë khalaqahu, pra që e ka mendu ta ta bëjë. Kjo është pra kuptimi gjuhësor i fjalës khalaqa. Edhe me dërtet ne e kemi detyrë të studiojmë në thellësi edhe të të dim argumentet edhe kështu jemi të fuqishëm për të thirrën e fenë Allahut dhe gjithashtu për të mbrojtur nga dyshimet dhe sulmet e armiqve të kësaj feje. Vazhdo. Me që ai është i vetmi krijues, shpikës dhe formëdhënës dhe nuk ka ortak në këto, atëher a është i adhuruar i vetëm i drejt që meriton të adhurohet dhe asë kush posti nuk meriton të adhurohet. A i, ka, i ka kryuar kryesat, i ka kryuar vetit e tyre dhe veprat e tyre. A i, udhëzon, a e udhëzon këtë doj dhe e devion këtë doj. A e bën besimtarin besimtar dhe mos besimtarin mos besimtar, duke mos i detyrua robërit që ta, që ta bëjn atë që nuk e duon. Kjo është do më thëmë qështje më rëndësi, kër e kuptojmë, kër i kuptojmë këta emra të Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe kër e kuptojmë se aja është kryuesi, aja është shpikësi dhe formë dhënësi i vetëm, është më rëndësi, do më thëmë, tash rjedhoja, si po themi shumë herë, duhet të ta dim si duhet të adhurojmë Allahun me këta emra. Cili është rezultati i njohjes së këtyre cilësive dhe këtyre emrave të Allahut. Rezultati është të uhidi i plot në adhurim. Të më thënë që mos i drejtojt adhurimi askujt përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Të më thënë me që nuk ka kryuës përveç Allahut, pa kryuës me këto kuptime, si së thamë, el khali, kulbari, ul musawir, nuk ka përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Atëherë, nuk lejohet të adhurohet askush përveç ati, subhanahu wa ta'ala. Përndaj, Allahu e ka marë, Allahu e ka sjellë si argument, do të thënë këtë veçimin e Allahut me krim, për t'i urdhëruar njerëzit që ta veçojnë atë në adhurim subhanahu wa ta'ala ka thënë ja e juhën nasu u abudu o njerëz o njerëz dhe më thënë i drejtojt gjithë njerëzimit adhurone zotin tuaj, uaj allëdhi khalëqakum wallëdhi në min qablikum leallëkum të të tëkun dhe thët uh, i cili ju kryoj ju dhe i ka krijuar ata para jush Pra, adhuroni vetëm ata që të jeni të devotshëm dhe të ruajtur. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan wa firashan wa as-samaa'a binaan. Pra, ai i cili ju, ju ka bër tokën, shtrat dhe qiellin ndërtesë, wa anzala min as-samaa'i fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Dhe prej qiellit ka zbritur ujë dhe me ta ka nxjerr bimë të shumta si furnizim për ju, Fela te gjalu lillahi endaden, wa entum ta'lemun. Pra mos i bëni Allahut të barabart, të në çka? Në dhurim. Mos adhuroni dhuroni tjetër kënd, dhe ta barazoni atë me Allahun, wa entum ta'lemun, ndërko që ju e dini, se nuk ka kryu es tjetër përveç Allahut. Pra kur e dini se a ju ka kryuar, dhe a ju ka furnizuar, ju ka kryuar ju dhe gjitha kryesat, atëherë, mos adhuroni dhuroni askën tjetër, ndërko që e dini se nuk ka kryu es tjetër, përveç ati. Edhe gjithashtu ka thonë Allahu, wa ana rabbukum fa'budun, pra unë jam zoti juaj, vetëm mua ma dhuroni. Edhe interesant që Musaj a.s. e ka silë kitë argument te populli ti kër e ka në dhuruar vicin. Pra e ka thonë, e, ka, e ka përmendur kitë emër, dhe e ka përmendur emërin elbari, elbari u, e ka përmendur kitë emër, kër ata e ka në dhuruar vicin. Thotë Allahu, wa idh qala Musa li qaumihi, ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bi ittikhadikum al-ijl. Do kur Musa i alayhis i tha popullit ti o popullim ju i bëth pa drejtësi vetes që e morët vicin, do të thon për ta dhuruar. I bëth pa drejtësi sepse shirku është padrejtësia drejtësia më e madhe. Keni bën shirq dhe i keni bër vetes padrejtësi I ka thënë fatubu ila Bëri i kumë, dëmë thënë, pëndohun i te kryu e si juaj. Pra, el bëri, si që thamë, është ta që e realizon kryesën, edhe nëzirë kryesën në egzistim, pa qenë, pa pa egzistua dhe pa ndoj një shembul para prakë. Dëmë thënë, nuk ka model, por i kryon nga asgjëja. Kjo është kuptimi i fjales bëri, pra ka thënë, fetu bu ila bëri i kumë. Kjo një kosishtë, përmendja e këtij emri, është edhe përkujtimë. Dhe më si e keni adhuru vicin, kur ju e dini që Allahu është beri u kumë. Dhe më thonë, Allahu është kriju e juaj dhe shpiksi i juaj. E, uh, pastaj ka thënë, uh, në vazhdim të jetit, fëtubu ila la beri i kumë, faktu lu dhalikum khairu lëkum, inda beri i kumë. Dhe më thonë, pëndohu një juaj. Dhe vritën i vetën, pra kjo ka qenë dënim për ata, që e kanë vra njëri tjetrin, kjo është më mirë për ju te krijuesi juaj. Dy herë ka përmend të njëjtin emër, pra nuk ka thënë tubu ila Allah, pendoni tek Allahu, por ka qenë të më thënë për kujtim, do të thonë me këtë emër që nuk lejohet të adhurohet as përveç atij që i ka krijuar krijesat. Siç është në jetën tjetër, e tad'una ba'lan wa tadharuna ahsana al-khaliqin. Do të, të, të thonë a i luteni Baalit, pra i të tjerë, dhe e braktis nuk e, nuk e adhuron një kryuesin më të mirë, ahsen al khaliqin l'khalikin, Allah e rabbe kumë, rabbe e ba i kumë al thënë Allahun, zotin tuaj, dhe zotin e babalarve tuaj, të më përshëm. Ndë thëtë, emri i Allahut, emri e l-khaliq, gjithashtu emri e l-bari, dhe emri e l'musawir, janë argument se njeri nuk lejohet të adhuroj asë përveç Allahut Subhanahu wa Ta'ala. Pra, dhe janë argument se shirku është batil, i kotë, dhe nuk ka bazë, pasi nuk ka kryu esë përveç Allahut. Vështë? Gjithë përfshirja e kryimit të ti është refuzim këndër kaderive të cilat, të cilat veprat e njerëzve, adhurimet dhe mëkatet e tyre i kanë gjerë jashtë nga përfshirja e krijimit dhe caktimit të Allahut, duke dashur të ikin nga besimi se njerëzit janë të detyruar. Ata nuk e kanë kuptuar se për, për sosmëria e ti dhe për sosmëria e fuqisë e ti e mëhon detyrimin. Ai është i fuqishëm të bëjë ropin që të veproj atë që e zgjedhë dhe e do, por duke e që të bëjnë atë caktimit dhe vullnetit e ti. Ai është mëj malë që sa ti detyroj robrit të bëjnë atë që nuk e duan dhe është mëj drejt që sa të bëjnë atyre padrejtësi janë robrit ata që zgjedhin dhe duan, kurse Allahu është ai që i bën të tillë. Vullneti dhe fuqia e tyre është e nënrënditur dhe pasuese e vullnetit të Allahut. Lej lim, limen sha minkum an yastaqim wa ma tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Për secilin nga ju që dëshiron të ndjek rrugën e drejtë, por jo nuk mund ta dëshironi nuk mund të dëshironi për vetë me vëllënetin e Allahut, Zotit të botove. Këtu fletë gjithashtu në bastë këtyre emrave, edhe për bidatin e kaderive. Se me të vërtet ata që shpikin bidatin e Allahut, nuk i kanë kuptuar emrat e Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe nuk e njohin madrin e Allahut e lartësuar. Dhe kaderit kanë kuptu që nëse e pohojm emrin krijues për çdo gjë, ather do të thon do do të themi se Allahu i ka detyruar krijesat të veprojnë. Do të thon kaç e kanë kuptuar, kaç e kanë kuptuar emrin Allahut El Khaliq, El Bari. E pa, pa pak më herët tha autori, ai i ka krijuar krijesat. I ka krijuar vetit e tyre dhe veprat e tyre. Pra Allahu është krijuesi çdo gjëje nuk ka kriju esë përveç ti. A i ka kriju të gjitha kriesat, ju ka dhonë formë, u a ka kriuar cilësit dhe vetit, dhe i ka kriuar veprat që ata i veprojnë. Dhe thënë, këto janë të gjitha kriesat e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe a i e u këtë doj dhe devion këtë doj, a i e bën besimtarin besimtar dhe mos besimtarin mos besimtar, duke mos i detyruar robrit që ta bëjnë ata që nuk e duan. Dhe thënë, kjo është Ky është krijimi i përsosur i Allahut subhanahu wa taala. Qadarit kanë menduar ose Xebrit, do të thon, para tyre kanë menduar se kjo që Allahu i ka kriju edhe veprat tona, dhe më thonë që ne nuk kemi vullnet lirë dhe nuk kemi zgjivje. Prandaj ndaj si përgjigje nda i kësaj, kanë thonë, jo, veprat robi i kryon vetë, edhe kanë bërë kryu e stjetër përveç Allahut. Prandaj dietarët kanë thonë që kaderit janë me xusit e këtij umeti, sepse me xusit thonë se ka dy krijues. Edhe kaderit gjithashtu thonë se ka më shumë pra është krijues Allahu që i ka kriju njerëzit dhe njerëzit janë krijues të veprave të tyre. Për këtë shkak, do të më thonë janë me xusit me xusit që pretendojnë se janë të këti umeti. Se përndryshe edhe mushrik të tjerë, kam thënë se kryuesi është një, kurse i kanë adhuru të adhuruar të tjerë si në dërmjetës për të kallahu. Me gjusit, kanë sku edhe më larkë se më shriktë. thënë, i kanë bërë Allahu të shirkë në kryim. Ka kanë thënë që ka kryues tjetër përveç Allahu. Kurse kuptohet që Allahu është kryues i gjithë shkaj. Ka thënë Allahu, Allahu khali ku kulli shaj. Dhe thënë, Allahu është kryues i gjithë shkaj. Dhe nuk ka kryues përveç ti. Edhe të ajeti, Alhamdulillahi rabbil alamin. Dëmë thënë, e gjithë lavdia i takon vetëm Allahut, Zotit të të gjitha krijesave. Alem, dëtët, si shpjegojnë djetartë, është gjithë gjë përveç Allahut. Dëmë thënë, gjithë gjë tjetër, përveç Allahut, është alem. Atëherë, këtu hinë edhe krijesat, edhe vetit e krijesave, edhe veprat e krijesave. Dëmë thënë, të gjitha janë alem. E, Allahu është zoti i të gjithave dhe krijuesi i çdo gjëje. Në gjithashtu ka thënë Allahu, wallahu khalaqakum wama ta'malun. Ta Do Allahu ju ka krijuar juve dhe atë që ju e veproni. Do kjo është me tekst nga Kurani se Allahu i ka kriju veprat e robërve. Mirë po robërit i zjedhin vet vet veprat me vullnetin e tyre të lirë. Do të thonë këtu është fuqia dhe madhështia e krijimit Allahut, edhe fuqisë së krijimit dhe fuqisë së vullnetit absolut të zbatueshëm. Do të dëmë thën, atë që do Allahu, ajo bëhet. Mirpo, do të thonë kjo është a, pra cilësia absolute e Allahut subhanahu wa taala. Njerëzit kuptojnë do të ata që kanë kuptim të mangët e kuptojnë se kjo fuqi do më se njerëzit janë detyrum dhe nuk mund të zgjedi. Atëherë, i mveshin Allahut pa drejtësi, më dhe që Allahu i dënon njerëzit për vejpra që ata nuk i kanë zgjedhur vetë. Edhe kjo nuk i përskruet Allahut subhanahu wa ta'ala. Ose e, i përskruin Allahut mangësi tjetër, do më që Allahu nuk ka mundësi, pra si pas fjalve të kaderive, nuk është e imaginushme të kata, që Allahu të zbatoj vullnetin e vetë, dhe njerëzit kënë vullnet dvet, të lirë. Kjo është vështirësia e kuptimit të kaderit. Të më thënë, së mund të kuptojnë këta. Kurse Allahu është me i madhi dhe është i gjithë fuqishmi, pra Allahu u ka vanë vullnet të lirë robërve, që ata të zjedhin se qka veprojnë, dhe pastaj, kjo, kjo zgjedhje e tyre është brenda vullnetit Allahut. Nuk mund ata të zgjedhin diçka që Allahu nuk ka dashur të ekzistojë ose të vahet. Prandaj ka dallim me veprat që i bën njeriu me dëshirën e vet, edhe veprat që, pra, që është i detyruar. Pra kur është i detyruar njeriu, Allahu nuk e merr në përgjegjësi. Ka thënë illa men ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Do të ai që është i detyruar, pra përveç atij që është i detyruar, kurse zemrën e ka plot me iman. Do të thonë nëse dikush detyrohet me dhunë që të bëjë edhe kufër, mos flasim për mëkate tjera, edhe kufër nëse bën, edhe e shan Allahun nga detyrimi, atëherë Allahu nuk e dënon për këtë. E si atëherë do të vijë, do të thonë kuptimi kaderive, që njeriu bën një vepër, do të thonë ha gjatë ditës Ramazanit pa vullnetin e vetë, është i detyruar, edhe Allahu pastaj e dënon për atë vepër. Kjo nuk i përshkruhet Allahut asnjëherë. Kuptohet se e, veprat që janë me zgjedhje të lirë edhe veprat që janë në detyrim i kupton secili njerëj. Do të thonë e kupton njeriu që nëse herë hec 2-3 hapa me vullnetin e vet, ose është duke qëndruar në vend edhe e shtyn dikush nga brapa, edhe shkon 2-3 hapa, ka dallim mes këtyre dy veprave. Edhe siç kanë thënë dietarët, edhe kafshët i, i dalojnë, kush ka vullnet lirë dhe kush nuk ka vullnet lirë. Dhe më thënë, në që se gjunë gurin, në që se gjunë qenin me një gurë, qeni do të lehe atë personin që ka hedhë gurin, jo gurin, se di që gurin nuk, është, nuk ka vullnet të lirë, kurse njëri është taj që vepronë si pas vullnetit të ti. Pra ndaj, pra prej kriimit absolut të Allahut, është që Allahu i ka krijuar njerëzit në këtë mënyrë në të cilën janë. Dhe Allahu i krijon veprat e tyre, kurse ata vet i veprojnë dhe i zgjedhin. Si ka thënë, pra siç është në këtë ajet, "Limen sha'a minkum an yastaqim", për secilin nga ju që dëshiron të, të drejtohet, të ndjek rrugën e drejtë. Dhe ka thënë, pra e ka pohu Allahu se njerëzit kanë dëshirë dvete, dë që e zgjedhin vetë, dhe ka thënë wa ma tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Mir po ju nuk mund të dëshironi diçka përveç nëse atë do Allahu që ta lejoj të ndodhe. Përndryshe nuk mundet njeriu ky ky vullnet i lirë i njeriu të është i kufizuar brenda vullnetit të Allahut subhanahu wa taala. El Aziz i gjithë pushtetshmi. Pra ndaj edhe diçka tjetër këtu, kësë ka thëmë vullneti dhe fuqia e tyre është në në rënditur, të më thëmë dhe Allahut, gjithashtu njeriu duhet të kuptoj se suksesi për të ndjek rrugën e drejt vjen nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra ndaj duhet të dhe bëj përpjekje dhe të ketë mbështetje të kallahu edhe të ketë dëshirë të madhe dhe kërkes nga Allahu subhanahu wa taala që ta udhzoj. Sepse ka udhzon Allahu, edhe kujt ja mundson që ta ndjekë udhëzimin, ai është i udhzuar. Kurse ai i cili nuk nuk ka dashur Allahu që ta udhzoj, as për shkak të të keqes së këtij njeriu. Allahu nuk i jep udhëzim dhe nuk mund ta ndjekë rrugën e drejtë. Prandaj Allahu na ka ky këta emra na mësojnë që udhëzimin ta kërkojmë prej Allahut dhe veprat e mira ti kërkojmë, do të thonë që Allahu të na jap, të na ndihmoj, ti bajmë ato. Si eh, ka fanë Allahu, dufina, hdien, dhe më thënë Allahu, "Alladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Do të thonë ata që mundohen në rrugën tonë, do t'i udhëzojmë në rrugën tonë. Pra ata që duan ta ndjekin udhëzimin dhe kërkojnë nga Allahu, Allahu i jep sukses që ta ndjekin udhën e drejtë. Prandaj Në ka thonë Allahu, fa'abud huve wa te wekel alejhi, pra adhuroje Allahun dhe ati mbështetju. Mbështetju Allahut për ti kërkuar ndim për adhurim. Dhe gjithashtu themin nëse cilin rekat, nëse cilin namaz, ija ka na'abudu dhe ija ka nëstein. Më thënë vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje kërkojmë ndim që ta bëjmë këtë adhurim. Edhe gjithashtu ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi dhe "Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah." Do të thonë mundohu ta arrish atë që të bën dobi dhe kërko ndihmë nga Allahu. Do të thonë këtë me këta emra duhet të kuptoj njeriu këto kuptime, ta di se mbështetja e tij dhe kërkesa ti ti drejtohet vetëm Allahut subhanahu wa taala El Aziz i gjithë pushtetëshmi El Gjabba mbi sënduesi absolut El Mutekebir i madhruari El Kahar në nështruesi El Kawi i fuqishmi El Metin i forti El Aziz do të thot a i të cilët i përket e gjithë krenaria dhe pushteti Inë el-izët e lillahi gjemiha, e gjithë krenaria i përket Allahut. Ai është i gjithfuqishëm për shkak të fuqisë absolute dhe të përsosur. Kjo është kren krenaria e fuqisë. Këtë kuptim e përmban edhe emrat El-Kawi dhe El-Metin. Ati gjithashtu i takon edhe krenaria e pushtetit, nga se nga ai ka pushtet mbi gjithçka. Dhe... Domethënë një herë krenaria fuqis, e fuqisë, pra fjala Aziz dhe fjala Izz, Innal Izzata lillahi jamia. Domethënë kjo Izz i takon e gjitha Allahut. Ka tre kuptime. Kuptimi, krenaria e fuqis. Më thënë se Allahu është i gjithë fuqishmë. Si që janë edhe emrat El Kawi, El Metin. Kuptimi i dytë është krenaria e pushtetit. Pra e kam përkëtë i gjithë pushtetëshmë. Po? E... Uh... ati gjithashtu i takon edhe krenaria e pushtetit, nga se ai ka pushtet mbi gjithçka, dhe as kush nuk, mund të ketë pushtet në bitë. As nuk, nuk mund të ketë ket fuqin në bitë, as kush nuk, mund, nuk ka mundësi të adëmtoj atë e as të siel si ndonjë një dobi. Ai është i madhërishëm dhe i ngritur në bëgjithë shka, që nuk, në bëgjithë që nuk i ka hije madhërisë dhe madhështisë të ti. Nuk mund të tjari... Këtë arëndë me kuptimet e fjales el mu ose emrit el mu të më thanë i madhrishëm dhe i ngritur, mbi bëgjithë shka që nuk i ka hije madhrish dhe madhështisë të ti. Ka? Nuk mund të jari asë një emet ose mangësi dhe asë që e cungon për sësmërin e ti. Këtë kuptim e përshin emri El Mutekebir. El Mutekebir është emr që e tregon madhërinë e përsosur dhe kulmin e madhështisë. Përveç këti kuptimi, madhështia e ti do të thotë lartësim dhe ngritje lartë gjdo gjëje që nuk i ka hije madhërisë fuqis, madhështis dhe lartësisë të ti. Për. Kuptimi i dytë... Kër... Këtu duhet të korrigjoni, kuptimi i trejtë, të më thënë. Pra ndaj e ndërhyvë, në gjatë lezimit, të më thënë, dy kuptimet e para u përmendër, kurse këtu të është, është kuptimi i trejtë, krenaria e pushtetit. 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 Kuptimi i trejtë, pra, krenaria e pushtetit. Këta e përmban emri El Kahar, që do të thotë, se me fuqin ti e tij i ka nënshkruar të gjitha krijesat dhe ati i është përuar për ulur çdo çënie. Kontrolli i të gjithë robërve pushtetit. Do të më thonë cilët ishin tre ë tre kuptimet e fjalës e, e, emrit Aziz, do të më thonë se ai është ë i, i krenari, do thot që i takon krenaria absolute atij. Do thon krenaria e fuqisë, si të emrat El Kawi El Metin, krenaria pushtetit, dhe më thëmë pak, është e, e vëstirë të përkthehet. E, I dyti këtu, dhe më thëmë, është krenaria e, më po, krenaria dhe, krenaria dhe më thëmë, bizotrimit, ose nënështrimit, po, krenaria e nënështrimit, dhe krenaria e pustetit, Dhe më thëmë, që nuk mund të aprek pushtetin e ti, askus, edhe nuk mund njëna do të jetë më përpara ose ma mbra më mbrapa. Me rëndësi është ta ti kuptoni këto tre ose ti kuptojmë këta tre aspekte. Krenaria e fuqis, krenaria e pushtetit në kuptimin, do të thonë se është i paprekshëm, nuk mund arri askus, të arrij askus tek ai subhanahu wa taala. Askus nuk mund të sjell dëm ose dobi. Dhe krenaria e pushtetit do thotë që ka nënstruar çdo gjë nën pushtetin e tij. Kjo është të kuptimi i emrit El Qahar. Edhe një herë do ta shpjegojmë inshallah, po vështoj. Uh, kontrolli i të gjithë rrugëve, pushteti dhe sundimi janë në, do, në dorën e tij dhe mbretërinë, mbretëria është e tij. Atë që do ai bëhet dhe atë që s'do, që s'do ai nuk bëhet. Bota qiellore dhe ajo toksore me të gjitha krijesat e mëdha dhe të vogla janë të nështruara me gjdo lëvizje dhe gjdo qëtësi. Gjdo gjë që bëjnë dhe gjdo gjë që lënë është për brejtin e tyre. Ata nuk nuk kanë në dorë asgjë, nuk kanë në dorë asnjë sundim e gjykim. E gjith, a gjykim. A gjykim. E gjithë qështja i takon Allahut dhe gjdo gjykim, caktimi i ligjeve, caktimi i fatit dhe caktimi i shpërlimit dhe dënimit i takon vetëm Allahut. Nuk ka sundues, ligjvënës, gjykues, posti. Nuk ka zotë posti dhe nuk ka të adhërruar të drejtë posti. Po, do të them, këto janë në një pjesë e shpjegimeve të kuptimit të fjalës izze. Izze është rënja e fjalës, do kurse aziz është emri ai që izzën, izzët thon, e posëdon izzen. Innal izzata lillahi jami'a. Do të e gjithë krenaria i takon Allahut plotësisht. Dhe, si që thamë, kjo krenaria përfshin tri aspekte, të më thonë, ose tri kuptime. Kuptimi i parë, krenaria e fuqis, të më thonë, izze, kur themi aziz, një kuptim është i gjithë fuqishëm, të më thonë, i gjithë fuqishëm. Kuptimi i dytë, pra i gjithë fuqishëm se në dorën e ti është e gjithë fuqia, subhanahu wa ta'ala. Edhe këta emra, të më than, i kanë këta këto kuptime i kanë gjithashtu emrat al-qawi El dhe El-Metin. Kuptimi i dytë krenaria e si të themi ship e pushtetit ose fuqis gjithashtu, që do të thonë se është i pak paprekshëm ose i pa arritshëm për askën askush nuk mund të luftojë me Allahun ose askush nuk mund të afrohet që të sjellë ndonjë dëm ose të ose të sjellë do ndonjë dobi Allahut subhanahu wa taala, siç ka thënë Allahu në hadith kutsi. Ya ja, ibadi innakum lan tablughu naf'i fatanfa'uni wa lan tablughu durri fatadurruni. Do thon, të thonë robrit e mi, ju nuk mund të arrini dëmtimin tim që të më dëmtoni dhe as nuk mund të arrini dobin tim të më bëni diçka dobi. Pra nuk ka mundësi njeriu nëse a adhuron Allahun ose i nënshtrohet atij subhanahu wa taala, nuk i bën ndonjë dobi Allahut ose rebelohet edhe i kundrështon urdrat e Allahut, nuk i bandoj një dëmë Allahut, subhanahu wa ta'ala. Dhe asë kush, me asë një loj mënyre, nuk ka mundësi të afrohet që ti bëj do një dëmë Allahut, ose ti siel do një dobi Allahut, subhanahu wa ta'ala. Pra ndaj, kjo është kuptimi i fjales, ose i emrit, El Aziz, që mund të themi, pra që përfësin emri El Mutekebbir, dhe më thënë i madrishmi. I madrishëm në lartësi, dhe thëtë që nuk mund t'i afrohet askus. Kjo, që nuk mund t'i bëj dam askus. Pastaj ka shpjegu për emrin El Mutekebir, edhe një tjetër kuptim, e, ashtemr, ka thënë El Mutekebir, ashtë temër që të regon madrin e përsosur në kulmin e madhështis. Pastaj thot përveç këti kuptimi, madhështia ti do të thot lartësim dhe ngritje nga gjithë la, larg çdo gjëje që nuk i ka hije madris, fuqis madhështis dhe lartësisë së tij. Do të thonë se është i pastër nga tmetat. Pra kur kur e lexojmë emrin El Mutakabbir, do të thonë në një në një, një kuptim është se ai është i madhi në lartësi që nuk ka mundësi t'i afrohet askush, pra si te kuptimi i dytë i fjalës i emrit El Aziz dhe ky kuptim, që do të thonë është larg nga tëmetat si edhe mangësit. Do të thonë është aty i takon e, ta e gjithë fuqia, madhështia, lartësia dhe madhria. Kuptimi i tretë këtu, krenaria e pushtetit, do të që ai ka nënshtruar çdo do të thonë çdo thon, thon, gjë nënshtruar ndaj tij, subhanahu wa taala. Kët e përmban emri El Qahar, që do të thotë se me fuqinë e tij i ka nënshtruar të gjitha krijesat, dhe ati i është përullur gjdo qenje. Pra e është sunduesi absolut. Pra El Aziz, kjo është kuptimi i trejt. Më thonë se aja është i gjithë pushtetshmi, i gjithë fuqishmi, i paprekshmi, me thonë, pra kushtimisht për shpjegim. Për shpjegim, me thonë, i themi këto fjalë në gjunë Shqipe. Se të gjitha krijesat që egzistojnë, janë nën sundimin e ti. Gjdo lëvizje, gjdo qëtësi e tyre, është si pushtetit të, si pas urdrit të ti, subhanahu wa ta'ala. Edhe, në gjithë gjithë që bëjnë dhe gjithë gjithë që lanë, është për mbretin e tyre. Ata nuk kanë në dorë asë gjë, nuk kanë në dorë asë një sundim, a gjykim. Dë thot, e gjithë gjykimi, e gjithë qështja, i takon Allahut dhe gjithë gjykim. Edhe gjykimi në aspektin, dëmë thënë, caktimi i ligjeve, ligjvanja. Caktimi i fatit, dëmë thënë, kaderi, caktimi, paracaktimi, dhe caktimi i shpërblimit dhe dënimit i takon vetëm Allahut subhanahu wa taala nuk ka sundues nuk ka ligjvanës gjykues posti nuk ka zot posti dhe atëherë rrjedhimisht nuk ka të adhuruar të drejtë posti subhanahu wa taala tani flet për kuptimin e emrit el-jabbar so. Kërnaria me kuptimin e pushtetit është të njeri pri kuptimeve të emrit El Gjabbar. Nër kuptime të këti emri, gjithashtu është të se aje është mej larti, i cili që ndronë në e përshin të rëmbretërin dhe e zëtëron të rësundimin dhe kontrolin. Kjo është, do thënë, kuptimi i sundimit, kuptimi i tretë të emri El Aziz. Pra El Aziz, kuptimi i tretë, këtu që është i shkruar me, me shkronja të theksuara, kuptimi i dytë që duhet ta përmirësoni. Do të thonë krenaria e pushtetit. Edhe Xhebar është ë si është përkthimi këtu? El Xhebar. Bisundues absolut. Po, bisundues i absolut. Do të thonë që çdo gjë ka nënshtruar me fuqinë e tij dhe me sundimin e tij absolut. Kjo është e, kuptim i emrit El Xhebar. Do të thonë që hyn në kuptimin e tretë të emrit El Aziz. Pastaj kuptim tjetër thot, gjithashtu është se ai është më i larti. El Jabbar nuk mund të jetë pra El Jabbar që sunduesi absolut ose mbi sunduesi absolut, nëse nuk është mbi të gjitha krijesat. Pra gjithashtu kjo e nënkupton edhe lartësinë e Allahut subhanahu wa taala, se është mbi arsh dhe arshi është mbi të gjitha krijesat. Dhe mbi të është vetëm Allahu subhanahu wa taala. E përfshin tërmbretrin të mbretrin, dhe zotron tërë sundimin dhe kontrollin. Kuptimi tjetër, pa? kuptimi tjetër i El-Jabbar është kuptimi që përfshin e përfshin butësinë dhe mëshirën e tij. Kjo, shikoni, do të thonë Kurani ka zbrit, Allahu ka thënë bilisanin arabiyyin mubin. Do të thonë me gjuhën e qartë arabe. Pra gjua arabe është gjuhë më e fuqishme, që i ka kuptimet më të plota, edhe do të thonë më, thanie, më E, më kuptimore, do të thonë më do të të mësojnë. Pra gjithashtu fjala xhebër në gjuhën arabe, xhebër do të thonë ose ë kur është diçka e thyer, edhe me ngjita të thyrë i thuhet xhebër. Edhe kjo e jep si emri i Allahut subhanahu wa taala, që i forcon zemrat e thyera, Do thonë kjo e kupt e, e jep kuptimin e butësisë së Allahut subhanahu wa taala. Në një aspekt sundimin absolut dhe ngritjen mbi të gjitha krijesat dhe butësinë e tij i, i njëjtë emër El Jabbar, do thonë këtë kuptime Po edhe një kuptimi i ti tij El Jabbar pra tjetër, është tjetër, kuptimi i Kuptimi tjetër. tjetër. Po. Mm -hmm. Kuptimi tjetër i El Jabbar është kuptimi që përfshin butësinë dhe mëshirën e tij, A është që e drejton të thyërin, e pasuron të varfrin, e shëron të sëmurin, e mbron të sprovuarin dhe në veçanti e fuqizon, i fuqizon zemrat që i përullen madhërisë të ti dhe i nënshtrohen për sosmërisë të ti duke e shpresuar mirësin dhe dhuntin e ti. Me, dhuntin, me dhuntit e veta i mbulon zemrat me dashuri, me lojt e ndryshme të njohis hynore, kuptimeve madhështore, me udhëzim, drejtim dhe sukses. Pra kjo është kuptimi tjetër i emrit El gjabar se Allahu Subhanahu wa ta'ala është i butë ndaj krijesave të ti bashk me sundimin edhe fuqin absolute. Pra këta emra vetëm Allahu Subhanahu wa ta'ala i përkasin që emri i njajt që t'jep frikësim, t'jep edhe shpres tëk Allahu Subhanahu wa ta'ala. Të më thënë kjo gjëbërë dhe gjusisht nëse e dëgjon fjallën gjëbërë, dhe më thonë tjep frikë, dhe thotë se e, tregon fuqi të ashpër, fuqi të madhe. Mirë po kjo fuqi është me butësi absolute dhe me mëshirë dhe me ketë, dhe më thonë Allahu, i drejton e drejton të thyerin, do të thonë atë që është raskapitur ose është thyë zemra, e pasuron të varfrin, e shëron të smurin, e mbron të sprovuarin, në thot këto janë prej kuptimeve të këti emri, dhe në veç anti, pra kure adhuron Allahun me këtë emër, dhe kërkon pre Allahut, ja gjabber, dhe më thonë, o, e, më thonë, o i but, që i përforcon zemrat, pra ma përforco gjendjen time, ose më përforco, pra themi, e, thot këtu në veçan ti, i fuqizon zemrat, që i përullen madrisë të ti, dhe i nënshtrohen për sosmërisë së tij, duke e shprehur mëshirën, duke shprehur mirësinë dhe dhuntinë e tij. Pra me dhuntit e veta i mbulon zemrat me dashuri, me llojet e ndryshme të njohjes hyjnore, kuptimeve madhështore, me udhëzim, drejtim dhe sukses. Elusim lusim Allahun që na japë sukses prej mëshirës së tij. Nëse El Melik mbreti, Melikul Mulk, poseduesi i pushtetit. Do me thënë, ajtë të cëllit i takojnë të gjitha vetit e pozitës e lartë, i cili është i vetë mbret dhe mbreti i mbret tërve, për shkak të përsos për më e fuqis, pushtetit, forcës, krenarisë e plot, diturisë gjithë përfshirëse, urtësisë e gjerë, vullnetit që zbatohet pa përjashtim, sundimi dhe kontrolit të përsosur, butësis dhe mëshirës së përsosur, sundimit të plot të botës qelore dhe asaj toksore, sundimit të plot në dynja dhe, ah dhe në ahiret. A ti i takon sundimit plot me tre gjykimet nga të cilat nuk dekdot as gjë që egziston. Gjykimet të caktimit, nga se gjdo gjë që ndodhë, qoftë egzistim ose mos egzistim, jetë ose vdekje, krijim, pregaditje ose funizim, të gjitha janë nga krijimi dhe caktimi i tij. Gjykimet ligjore, nga se si ai i ka dërguar të dërguarit, i ka zbritur librat, i ka legjësuar ligjet, ligjet dhe i ka krijuar krijesat për të punuar sipas këtyre ligjeve. Ai i ka udhëruar krijesat që të ecin sipas ligjeve dhe gjykimeve të tij në besim, moral, fjalë, vepra, gjendjen e dukshme, gjendjen e fshehtë dhe u a të, të dalin nga kjo gjikim ligjor, duke i lajmruar se zdo të gjikim që e kundrështon gjikimin e ti është një e keqe, një vepër e gjahiljetit dhe gjikim i tagutit. Gjikimet, gjik, nëmër tre, gjikimet shpërblujese, uh, janë shpërblimi për veprat e bëra, të mirat me shpërblim, të mirat me shpërblim të mirë dhe të këqijat me të keqë, si në dynja ashtu dhe në ahiret a i do tua ua shp shpërblej me të mira atyre që ishin të bindur dhe ti dhe do t'i denoj ata që e kanë këndërshtuar urdhën e ti. Të gjitha këto janë veti të kuptimit të pushtetit dhe mbretërisë të ti. Tani emri tjetër që është El Melik, që të më thonë mbreti, ose Melikul Mulk, është këta, në këto dy forma, Melikul Mulk të më thonë poseduesi i pushtetit. Këto dy emra në këtë formë, du më thënë janë përmendur në Kur'an, edhe gjithashtu në hadith, është përmendur melik, el melik, du më thënë gjithashtu që do thotë mbret. Në falni në Kur'an, gjithashtu është përmendur emri melik, pra është përmendur el melik, edhe malikul mulk, dhe melik, gjithashtu në Kur'an, ndë melikim muktedir, du më thënë surën, el kamer, fi me kami sidqin, inde me likim muktedir. Dhe më thënë me që dhe thëtë mbret muktedir i gjithfuqishëm. Këto janë kuptime në aspekt tjetër kuptimet e pushtetit dhe mbretrisë. Allahu subhanahu wa ta'ala është mbreti absolut, nuk ka mbret përveç Ti, mbret vërtet. Do të thon, ai që ka ndonjë lloj të mbretërisë ose pushtetit ose posedimit, që posedon diçka, është posedim i kufizuar, që ja ka dhënë Allahu subhanahu wa taala dhe është për një kohë të caktuar, në mënyrë të caktuar. Do të thonë as një mbret, edhe as një posedues, ose as një pronar i dunjas nuk ka të drejtë të punojë me atë pronën e tij, ashtu si e, si kujtohet do të thonë dëshirës së tij për është i kufizuar me ligjet që i ka zbritur Allahu subhanahu wa taala. kjo është një aspekt i kufizimit të pushtetit dhe mbretërisë edhe pronës te krijesat. Kurse Allahu subhanahu wa taala është pronari absolut, edhe ai vendos në krijesat e tij si do ai subhanahu wa taala. Dhe gjithashtu është pronari absolut që pushteti i tij dhe mbretëria e tij as ka fillim as ka mbarim asnjëherë dhe ai vendos për për në mbretrinë e tij si të doj, si ka thënë Allahu kullu yawmin huwa fi sha'n, do thot çdo ditë ai është në gjendje të, do të them të pushtetit të tij, si do ai subhanahu wa ta'ala, se çdo ditë Allahu vendos në pushtetin dhe mbretrinë e tij me atë që do ai të vendos. Do të them jep ose pengon diçka nga dikush, dikan e ngre, dikan e ul, dikun dikujt ja zgjeron, riskun dikujt ja ngushton, dikujt i jep krenari, dikujt i jep poshtrim. Do të thënë, kjo është kuptimi i ajetit kul lejomin hu fi sa'n. Do të thënë se çdo ditë ai është pra në sundimin e tij ose në pushtetin e tij, si do ai subhanuhu ta'ala. Sepse Allahu i jep pushtet kujt doj, ja merr kujt doj, i jep engrekt doj, e ul kujt doj, si ka thënë Allahu në Kur'an, kulillahumme malik el mulk, thuej, o, o, Allah, o posedues i pushtetit. Pra posedues i pushtetit, malik el mulk, kulillahumme malik el mulk, thuej, o Allah, o posedues i pushtetit. Tu ti mulke men të sha, u atenzi u mulke min men të sha. Ja jep pushtetin kujtë duash dhe ja nëzjerë për shtetin kujtë duash, ja merë për shtetin kujtë të duash. Ua të uizzu men të sha, ua të dhillu men të jep krenari kujtë të duash dhe e postron këntë të duash. Bijedik e lëkhajrë, ndorën të ndë është e mira, inë ala kulli shenë në kadirë, në më thënë ti e i gjithë fuqishëm për gjithë të gjahë. Tulli gjull lejle fin nëheri, ua tulli gjull nëhera fin lejle, e, e, e futë ditën në natë dhe natën në ditë. E kështu me radhë, dhe më thanë, këto janë gjendjet e pushtetit absolut të Allahut subhanahu wa ta'ala. <coughs> dhe prandaj kush do që të ketë pushtet dhe krenari, ose të ketë autoritet, duhet të di se vetëm Allahu në shtaj që e jep krenarin dhe e jep postrimin. <coughs> Gjithashtu ka thënë Allahu i lartësuar, "Wa man yuhini Allahu fama min mukrim." Do të thonë atë që e poshtron Allahu, nuk ka kush ta nderoj, nuk ka mundësi dikush ta, ta nderojë dhe t'i japë autoritet. Dhe pushteti i ti tij e përfshin të gjitha këto ose si ka thënë autori, atij i takon sundimi i plot me tre gjykimet, nga të cilat nuk del dot gjë që ekziston. <coughs> gjykimi dhe pushteti i plotit akon Allahut subhanahu wa taala. Në këto në tre aspekte që çdo krijes ose çdo gjë që ekziston hyn brenda këtyre këtyre llojeve të gjykimit. Lloji i parë, gjykimet e caktimit. Do të thonë el hukmul qadari. Do të thonë atë që e ka caktuar Allahu subhanahu wa taala në qadar. Nga se çdo gjë që ndodh, çoft ekzistim ose mos ekzistim. Ajo që është edhe ajo që nuk është, është me caktimin e Allahut. Jetë ose vdekje, do thotë, është me caktimin e Allahut. Krijim, pergatitje ose furnizim, të gjitha janë nga kriimi dhe caktimi i Tij. Do thënë është ndrejti që vendos çdo gjë çka do të ndodhë në krijesat e Tij. Kjo është një kuptim. Kuptimi i dytë, gjykimet ligjore nga sa i ka dërguar të dërguarit, i ka zbritur librat, i ka liqësuar ligjet, dhe i ka kryuar kryesat për të punuar si pas këtyre ligjeve. Pra Allahu është që shpal ligje, a është mbreti, absolut, dhe a e ka të drejtën e vetme që të caktoj ligje për robrit e ti, për kryesat e ti. A është mbreti dhe a e vendosë se çka çka do të ketë, domethënë, të lejuar ose të ndaluar, ose çka do të, të urdhroj e kështu me radh, ka thënë Allahu inil hukmu illa lillah, pra gjykimi i takon vetëm Allahut, amara alla ta'budu illa iya. Ai ka urdhruar që mos adhuroni askënd përveç Atij. Dhe ka thënë Allahu am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zam bihi Allah. A mos kanë ata ta, ta adhuruar të tjerë? A mos ka ndonjë zot, a zot tjetër që mund ta bëjë të liçme në fe ndë një gjë që nuk e ka leju Allahu, ndë një gjë që nuk ka urdhru Allahu. Pra nuk ka e, gjykues në këtë aspekt, nuk ka ligjvanës, edhe nuk lejohet me fol në veçanti, du më thënë, që është ja ma e rëndësishme e ligjvanjes është, ligjvanja në fej, me caktu se çka është e mirë ose e keqe, cila vepër, bënd bëhet ose nuk bënd bëhet, kjo i takon absolutisht vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe në ligjet tjera, ligjet e raporteve me njerëzve. Mirë po më e rëndësishmja prej ligjeve, ë janë ligjet e fesë. Edhe prandaj bidati, do të thonë, është sfidim i mbretërisë Allahut subhanahu wa taala. Do të thonë ata kur sjellin ndonjë ligj, do të thonë që ta adhurojmë Allahun këtë mënyrë ose ta festojmë ë lindjen e, e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam më këtë mënyrë ose të bëjmë ndonjë vepër në më këtë mënyrë, dhe më thënë ata janë që i kanë përshkruar me një kuptim, në një kuptim, dhe më thënë nuk i bëjt të këfir, për një kuptim është se kanë bërë të adhuruar të tjerë, krasë Allahut. Pra ndaj ka thënë Allahu, em lehum shureka, dhe më thënë a mos kanë ortak, a kanë ortak, shëra u lehum min e din, dhe më thënë që ju kanë bërë të liqme, atyre prej fejës, me alem jë dhe mbihilla, atë që nuk e ka lejuar Allahu. Pra nuk lejohet, nuk lejohet shtohet në fenë Allahu të përveç asaj që e ka zbritur Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndo ta nuk është keq të përmendim një prej hoxalarve, sëpse këto janë ditë të bekuarat Ramazanit dhe veprat e mira shumë fishohen në këtë kodë bekuar, kurse të flitet kunder njerëzve të bidatit është prej veprave më të mira edhe prandaj e përmendim se kam pa një prej hozalarve që është në në pej thot për respektin dhe i sallallahu sër Allah flet diçka që është hak mirë po pa tjetër e përzin hakun me batil e, dhe Allahu ka ndalu që të përzihet batili me hak edhe thot edhe është interesant, dhe më thënë, merë diçka si regull për në fe, dhe mënyrë për ta dhuru Allahun, dhe mënyrë për ta, për ta nderu për nga merin sëllë Allahun e sëmë, a di ku e merë argumentin? Në një serial turk. Thotë, ta kini pa te ai seriali Osman, thotë, se di në e egziston kështu. Mdu, ashtu thotë Osman, kure përmendin... Për nga merin sallallahu anem sallam edhe e vendosin dorën gjithë në gjoks, kur thonë sallallahu aleyhi wa sallam. Ja, dhe kjo thot, th pas thot kjo, thot do të thonë disa njerëz me mendjet vogla, se kjo është bidat. Mirë po, thot kur ban një vejpër, qka e ke qëllim në derimin e për sallallahu aleyhi wa sallam, thot, Wallahi ajo është i badet. Të më thonë tani ajo thot se është i badet. Dhe i badet, pa argument nga kurani dhe suneti, thot, do të thonë njerëz të me mendje vogla që është bidat. Domethënë sikur ne sa mendje të vogël ka ky ky person që kundërshton rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Niyeti nuk mjafton. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ka thënë e jo secili që e do të mirën e qëllon ata. Do të thonë do të aketi qëllimin e mirë, mirë po nuk e qëllon. Dhe nëse nëse kishte qenë ashtu, atëherë Edhe ata që shkojnë te varri pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem dhe i lutën, do të themi se e kanë niyetin e mirë për nderimin e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem. I luten pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem. Edhe një prej sahabeve, do të thënë, me të vërtetë jeta e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem është argument për argumenteve të Allahut, se ai është i dërguari i Allahut. Dhe kemi shembull dhe mësim për secilën çështje. Një prej sahabeve ka shkuar në Sham, edhe i ka pa atje njerëzit se si u bojnë sejtë dhe atyre mbretve pushtetarve dhe prihtrinjve, një kanë bojnë sejtë edhe kur ka ardhë me dine, kur ka pa për sallallahu mirin sërë Pra nëse i bëjtë sejtë dhe dikujt prej i krije, sa, nëse i kishë qene lejuar, kujt do t'i bëjtë përveç se për sallallahu mirin sërë Allah, Mirë po nuk lejohet sejtë dhe ja për asë kanë, përveç se për Allahun. Edhe kur ka ardhë me dine, ka pa për sallallahu mirin sërë edhe i ka bëjtë sejtë dhe me njëherë. Dhe për nga mirin sërë e sëm, ka qërtu, edhe i ka thanë si do thotë kjo nuk lejohet për askën përveç se për Allahun subhanahu wa taala. Do të thonë pra niyeti nuk është diçka që e lejon shpikjen e bidateve në fenë e Allahut. qoft edhe njeti për madhrimin e Allahut. Do të thonë shikojnë kaderit me çfarë njeti e kanë mohu kaderin e Allahut, edhe kanë thënë se ka se njeriu vet i krijon i krijon veprat e veta me njet për ta pastru Allahun nga detyrimi. Do të se Allah nuk na ka detyruar neve, po e, njerëzit vetë krijojnë veprat. Edhe çka kanë bërë rezultati? Që kanë pohuar krijues të tjerë përveç Allahut subhanahu wa ta taala. Edhe kështu të tjerë, do të në këtë mënyrë, pra e, edhe ata që i mohojnë cilësitë të Allahut, do të esharit dhe maturidit dhe të tjerë me një që ta pastrojnë Allahun nga përngjasimi me kryesat. Edhe i kanë mëhu për Allahut gjitha, ose shumicën, shumicën të madhët e absolute të cilësive të përsosmëris. Edhe i kanë përngjasu Allahun me diçka dhe më të keqe. Më keqe se, se, sa kanë mendua ta që... Pra, pra të më thënë një pa udhëzim dhe pa dituri është vetëm devijim edhe do të thonë në jetë pra për këtë mënyrë kanë deviju në këtë mënyrë kanë deviju të kristerët. Prandaj Allahu ka thënë ghairil maghdubi alehim wala dallin. Do të më thonë mos na lën rrugën e të devijuarve, të cilët me një jetë mirë edhe me dëshirë për të adhuruar Allahun dhe për të nderuar pejgamberin e Allahut, Isa ibn Abdullah, kanë kaluar në shirk, Do të thon duke invest duke barazuar pejgamberin e Allahut duke e barazuar me Allahun në rububie. Mos flasin për uluhie, do të thon padyshim se e kanë adhuru krahas Allahut, edhe e kanë bërë Zot bashkë me Allahun ose e kanë bërë një prej treve ose e kanë bërë birin e Allahut. Allahu na ruajt. Do të thon prandaj keni kujdes dhe prandaj kuptimi i emrave të Allahut është çështje madhështore edhe është dobi, dhe më thonë që nuk mund të imaginojmë. Edhe se cili, e, kemi thonë edhe tjera her, bidatët kanë dalë për shkak mos kuptimit të emra dhe cilësive të Allahut. Dhe më thonë ata që nuk e njojnë Allahun, mendojnë se ka nevojnë fejnë Allahut me shtu diqka. Dhe më thonë edhe kjo është prap një e, pretendimi mangësisë, Se do të të Allahu kalan mangët në fenë e ti, diçka edhe për nga meri sallallahu në sëllem, kalon mangët në mësim dhe në kumtim të mesajit Allahut, kështu që ne duhet të plëtsojmë, të plëtsojmë ato mangësi. Dhe kjo është pra, prej, prej kësaj akuzë është shumë plëtsisht i pastor Allahu dhe e pastor feja e ti. Pra ndaj, dëmë thënë, kjo kuptimi i dytë i gjykimit, që është që hyn në kuptimin e emrit El Malik ose El Malik dhe Malikul Mulk, mbreti, posesuesi i mbretërisë, është se ligjet i vendos vetëm Allahu subhanahu wa taala dhe askush poshtë. Edhe me vërtet me vërtet është për tu habitur. Do të thonë edhe është për ta pa gjithashtu edhe këtu fuqinë e Allahut se ai i cili nuk ka udhzim është çudi si nuk mund ta kuptoj, do thot, si nuk mund besimtari që thotë se i beson Allahut, të mos kënaqet që thotë vetëm atë që ka thënë Allahu atë do ta veprojmë dhe nuk do të shtojmë asgjën në Allahut. Ku ka diçka më të lehtë se kjo? Do thon baje vetëm atë që ka thënë Allahu edhe atë që e ka bërë të liqë me Allahu subhanahu wa ta'ala. Mos shto asë edhe mundohu mos mangësosh asë gjënë. Të më thëtë, a Allahun Allahu nësake mundësi, vetëm si pas ligjeve të Allahut. Dë më thënë, kjo është gjykimi i dytë dhe gjykimi i tretë, ose loj i tretë, gjykime të red, shpërblyese. Pra, kur Allahu gjykon, a do të dënohet ose shpërblehet dikush, do të të janë shpërblimi për veprat e bëra, të mirat me shpërblim të mirë dhe të këqijat me të keqë, sin dënja ashtu edhe në akhirat. A i do të ashtë përblej të mira atyre që ishin të bindur nda ti dhe do t'i dënoj ata që e kanë kundrësuar urdhinin e ti. Pra, me dhonë shpërblim për veprat e mira dhe me dhonë dënim për veprat e këqia, kjo është vetëm dorën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe në dunja, i cakton edhe me ligjë, shpërblimet dhe dënimet, edhe i cakton në, me kader, dhe më thonë që dikujt i jep të mirën dunja për shkak të veprave të mira ose dikujt i jep dënim dunja për shkak të mëkateve këto do të thonë dunja në dy aspekte edhe në aspektin e caktimit edhe në aspektin e shariatit edhe për ahirat do të thonë shpërblimi dhe dënimi që i jep vetëm Allahu subhanahu wa ta taala do të thonë gjitha këto e kuptojmë çka do thotë mbreti vetëm mbreti subhanahu wa ta taala është staj që i cakton dhe i gjykon këto, dhe gjykimin e ligjvanjes, gjyk, gjykimin e kaderit, caktimit, dhe gjykimin e shpërblimeve. Mirë, po, vazhdojë. Në kuptimet e mbretërisë të ti, bën pjesë dhe fakti se të gjitha kryesat që egzistojnë janë pronë e ti. Të gjithë janë robër të ti, janë të varër për ti dhe ka nevoj për të në gjithë do të tyre. Të të Askush për kryesave nuk deldot nga pështetja Allahut, dhe asë një kryesht nuk është i pavarur nga kryimi, funizimi, dobija dhe mbrojtja që ja jep aji. Si ka thënë Allahu, ja e juhën nësë, entumul fukara u ila Allah. Të më thënë njëres, ju jeni të varfër për Allahun, edhe jeni të varur nga Allahu. Wallahu hu al-ghaniju l-hamid. <coughs> dhe Allahu është i pasur i absolut dhe i lafdishmi i pasuri që nuk ka nevoj për askand, dhe që e gjithë lavdia i takon ati, i njëshë ju dhibukum, wa ja ti bi khalqin gjedid, po të kishtë e dashtë Allahu, nëse do Allahu, ju largon juve, ju shkatron juve, dhe siel kriesat reja, ja ti bi khalqin gjedid, në më thënë, Allahu nuk ka nevoj për askand, edhe Allahu është i pasuri, i pavaruri, që nuk ka nevoj për askandë, kurse gjdo kush dhe gjdo gjë ka nevoj për Allahun Subhanahu wa Ta'ala. Pra, ja e juhennes, entu mul fukara u ila Allah, o njerës ju jeni të varfer dhe të varur uh, për Allahun, kurse, Allahu Wallahu hu el ghani ju el hamid, dhe Allahu është i pasur i absolut që nuk ka nevoj për askan dhe është i uh -huh. lavdishmi. Dhe ka thënë në, këtë kuptim bën pjesë edhe zbritja e librave, dërgimi të dërguarve, udhëzimi i njerëzve, drejtimi të dë, i të devijuarve, sjellja argumentit dhe largimi i justifikimit nga inatçinit mendimdhënë. Do të mendim dhe më thonë që Allahu i ka, dërgu libra, ka dërguar libra, i ka dërguar pejgamberët, edhe me këtë i ka sjellë argumentet, edhe nuk ju ka lënë just, justifikim atyre që janë kundërshtar, edhe që janë kok, kokfort, inatçi, mendimdhënë. Pra nuk kanë justifikim me thonë se nuk e kemi ditë, Pra kanë ardhë librat, dhe kanë ardhur dhur për nga mërt, dhe Allah e ka shpërnda diturin për mes trashikimtarve të për nga mërve, djetarve. Dhe thotë nuk i kanë betur justifikim as kujt. Përveç, për të cia, dhe thotë për të kërku të vërtetën, Për ndryse, e vërtejta është e pranisme dhe duhet vetëm të kërkohet dhe gjithashtu vënia e shpërblimit dhe dënimit në vendin e vet dhe vendosja se cilës çështje në pozitën që i takon. Pra këto janë prej kuptimeve të mbretërisë Allahut subhanahu wa taala. Në kuptimin e pushtetit dhe mbretërisë të tij gjithashtu bën pjesë edhe fakti se Allahu çdo ditë është në pozitë madhështore në sundimin e tij. Fal mëkate, lehtëson vështirësi, largon brenga, hap rrugë, ndihmon nevojtar, forcon të dobët, pasuron të varfër, udhzon të devijuar, postron atë që largohet dhe e këthen shpinën, dikuj të jep krenari, e dika tjetër e postron, dika e ngre, e dika e ullë, dhe ndryshon se cilën qështje, dhe ndryshon cilën qështje të doj, a i, nga qështje që ecin dhe rjedhin në një sistem të ditur. Dhe më thanë, kjo, kjo është mbreti, subhanahu wa ta'ala, mbreti absolut, që i bën çfarë të dojë dhe gjithashtu ka thënë ndryson e ndryson cilën çështje të doj ai nga çështjet që ecin dhe rrjedhin në një sistem të ditur. Do të thonë Allahu ka vendosur ligje në natyrë që ecin vazhdimisht. Do thonë dielli ndriçon, lind, perëndon, do thonë pastaj hana e kësaj radh, edhe shiu e e të tjera, e Allahu e ka forcu token, Dhe më thëmë, këto janë ligjet që dihen, që i ka caktuar Allahu, subhanahu wa ta'ala, dhe është mbreti absolut, a i ka, i ka ndorë këto. Dhe për ta shfaq mbretrin e ti dhe sundimin e ti, Allahu i ndryson, ndryson dhe njëherë këto qështje, ato qështje që do a i, në këtë sistem të ditur. I ndryson, dhe më thëmë, dhe njëherë, e rëson djelin, e rëson hanën, ose lëson vërshime, ose tërmete, ose, du më thënë, që ti përkujtoj njerëzit se aja është mbreti, edhe nuk ka diçka që Allahu është i detyruar të ecë si pas dhe një ligji. Du më thënë, Allahu i ka caktu këto ligje, në tokë, mirë po kur do aji, i ndryshon, subhanahu wa ta'ala. Dhe, pra, i, i ndryshon këto që t'jenë përkujtim. Wa ma nursilu bil ajati, illa të khfifa, illa të khuifa. të më thënë, këto argumente i dërgojnë për friksim. Dhe më thënë që njerëzit të përkujtojnë edhe ta, ta kujtojnë edhe njëherë kush është mbreti subhanahu wa ta'ala. Pra, e ndryshon cilën qështje të doj a i nga qështje që e ecin dhe rjedhin në një sistem të ditur, në mënyrë që robrit ta kuptojnë pushtetin e ti absolutë. Dhe më thënë, ta kuptojnë me këto ndryshime, se Allahu është ai që i vendos çështjet. Ta kuptojnë pushtetin e tij absolut, realizimin e vullnetit të tij dhe fuqisë së tij madhështore. Pra, pushteti dhe mbretëria e tij përfshin tre gjëra. Do të thon tani është kjo përmbledhje e gjithë kësaj që folëm. Vetitë e mbretërisë, të cilat janë vetitë e madhështisë së tij. Pushteti mbi kontrollin dhe dirigjimin në të gjitha botët, dhe se të gjitha krijesat janë pronë të robër të ti. Të më thanë, El Melik, mbreti, do të thotë që Allahu subhanahu wa ta'ala i, i, i ka cilësit absolutet madris dhe të fuqis dhe të pushtetit. Ajo është mbreti absolut. Dhe pa tjetër e, që, që tjetë mbreti gjithë botrave edhe mbreti absolut, do të thanë pa tjetër se është i gjithë fuqishëm, i gjithë dishëm, i, i ditur për se cilën imëci, të më thënë e di se cilën qështje, edhe nuk bia asë një gjithë, pra kjo është prej, prej mretërisë të ti, u ama të skutumin varakatin illa ja'le muha, të më thënë asë një gjithë nga dega nuk bia, përvecë se me diturinë e Allahut, edhe e di se cilën se cilën krijes, ja wa mustë të dhe më thënë e di ku shkonë edhe ku ndalët, se cila krijes, dhe është i fuqishëm, e ka vullnetin absolut të zbatueshëm që hyn aty ku e dërgon Allahu subhanahu wa taala urdhrin e tij. Do të thonë, kjo është që këto veti janë veti të pushtetit absolut. I takojnë Allahu subhanahu wa taala. Prandaj el malik, do të më thënë, i përfshin këto cilësi. Dhe e dyta që ka pushtet mbi kontrollin dhe drejtimin e të gjitha botës, dhe se të gjitha krijesat janë pronë dhe robër të tij. Do të thonë gjithë çdo gjë që ekziston është pronë e Allahut, është krijesa e Allahut, edhe është rob i Allahut. Do të kjo është robëria në kuptimin e, të përgjithshëm. Pra çdo krijesë është rob i Allahut. Wa kullun atīhi yawm al-qiyāmati wa kullun atīhi 'abda. Wa kullun ātī ar 'abda. Do të thonë se si është ajeti se dy ajete më përzin in kullu men fis samawati wa men fil ardi illa ati rrahmani abda du më thënë se cili që është në qiej dhe në tok është i vjen si rob Allahut wa kullun ati hi jom el qiyamet i ferda edhe të gjitha ta do të vinë veç e veç në ditën e gjukimit du më thënë se cili është rob i Allahut dhe është nën pushtetin e Allahut. Ky është kuptimi i emrit El-Malik. Pra, ai është ndreti te cili te takon pushteti i botës qiellore, toksore dhe nën toksore, aty i përket sundimi dhe kontrollimi që zbatohet pa kundërshtim dhe një në asnjë pjesë të kësaj Allahu nuk ka ortak e as bashkëpjes me arës. Do thot tani të gjitha këto çka na vërtetojnë Në na vërtetojn tauhidul uluhiyya gjithashtu pra nëse e kuptojmë se ky është realiteti atëherë, si lejohet me adhuru dikon tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala se ata që nuk kanë pushtet dhe ata që nuk krijojnë si si ta adhurohen do të thonë Allahu ka thonë ittakhadhu min dunihi alihata la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun do të thonë ata kanë marrë të adhuruar përveç krahas Allahut të adhuruar të cilët nuk krijojnë asgjë, por ata krijohen. Do të ata janë krijesa të krijuara, si i adhuroni kurse ata nuk janë krijues. Pra vetëm Allahu subhanahu wa taala është krijuesi. Dhe ka thënë wala yamlikun. Do edhe nuk kanë pushtet, nuk kanë sundim ata në Nuk dhe nuk posedojnë la yamlikun li anfusihim darran wala naf'an. Edhe nuk kanë ndorën e tyre, as për veten e tyre nuk e posedojnë dhe nuk e sundojnë damin dhe dobin. Atëherë si, si do të cilin dëmin dhe dobi për juve? Më thënë ata nuk kanë kryuar, pa ata janë të kryuar, dhe nuk kanë pushtet dhe sundim, ose nuk kanë në dorë dobi ose dëmë për vetën e tyre, si a dhurohet. Vëla jem liku në nëutëm, vëla hajatëm, vëla nusura, edhe nuk kanë në dorë as jetë, as vdekje, as rinjallje. Nuk i kanë, dhe më thënë, nuk lejohet të na dhurohen. Dhe në ajetin tjetër që dham shenj më përpara në këto mësime, ku a thonë Allahu subhanahu wa ta'ala, Qulid ulladhina zaamtum min dunihi, fala yamlikuna kashfa ad dhurri ankum wala tahwila. E, pra a, thuaj lutini ata që pretendoni ju përveç Allahut, dijeni se ata nuk kanë dorë, nuk e sundojnë, domethënë largimin e, e damit, as për ju, as, as, ndryshimin e gjendjes, dhe më thënë, nuk janë ata pushtetar ose sundues, ose mbrejtër. Po, ajeti që du më thënë, ka thënë Allahu, kolid u ledhine, ze amtu mindu la, la jem likune mithkale dherrat në fisë fil ardhë. Du thënë, thuaj, lutini ata që pretendoni ju, krasë Allahut, ata nuk posedojnë asë një grimcë në qiej dhe as në tokë. Do të thonë nuk posedojnë. Si si ti lutesh dikujt që nuk e ka në dorë. Pra, ë a, a është e logjikshme mi kërku diçka dikujt? ë mi kërku dikujt ndonjë gjë e cila është pronë dikujt tjetër. Do të thonë nuk është kërkos, e logjikshme. që ti kërkosh ë ti ja kërkosh gjën atij që nuk e posedon. Ti ja kërkon atij që e posedon. Dhe çdo gjë po se donë vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra nuk i, e, kjo kam thonë djetarë të kjoja jetë është, që i ka, e ka shkatru shirkun në rënjë. Dëmë thonë të gjitha arsjetimet e shirkut në rënjë i ka asgjësu. E para, si ban të adhurohet tjetër kush përveç Allahut, kur Allahu është sëndu e si pronari dhe mbreti absolut. Ai posedon qdo gjë, qdo gjë është pronë e ti, si ja kërkon dikuj tjetër atë la jem likun e mithkale dherrat in fes semavati val Pastaj mund të jetë dyshimi tjetër se ndoshta është ortak dikush me Allahun. Dhe Allahu ka thënë: "Wa ma lahum fihi ma min shirk." Do ata nuk kanë ortakri me Allahun. Do të nuk janë posedues, po ndoshta janë pjesëmarrës. Nuk janë. Do nuk janë pjesëmarrës dhe ortak me Allahun. Prandaj, pra siç tham, mund të kërkosh dikujt që posedon një një gjë, ose ati që është ortak në posedim, dhe ata asë nuk posedojnë, asë nuk janë ortak. Ose mund t'ja kërkosh dikujt, dhe më thënë që është ndihmës i prënarit, ose bashkëpuntor i prënarit, ose ndihmës, dhe ka thënë Allahu, u e me lehu min hum, min dhahir, dhe Allahu nuk e ka ndihmës asë kanë për tyre, pra Allahu nuk ka ndihmës në, në sundimin e ti dhe në pronën e ti, Pra, këtu me, me këto është rënjosur se cila arsye e shirkut. Dhe mbetet arsye tjetër, që pretendojnë më se kanë thonë që këta janë ndërmjetës, që ndërmjetësojnë të kallahu. Kanë thonë, hadhi hi shufa'a shufa une, Allah, ose ma na, ma na illa li ju karribuna illa Allah i zulfa, dhe thonë, që të ndërmjetësojnë për ne të kallahu. Këta janë ndërmjetësit tanë të kallahu. Mirë për si pra në kuptimin e njerëzve për qështjet e dunjas është ndërmijet si që shkon të pronari ose të mbreti pa lejen e ti hyn ose i ka ndë një borgë mbreti edhe nuk mundet me akthy fjallën edhe a ndërmijet thot punsoje filanin se kanë interesa nga njëri tjetri mirë për të ka lau subhanahu wa ta'ala nuk ka mundësi me hy dikush me ndërmjetësu dhe thot pa, pa lejen e Allahutë Prandaj ka thon Allahu wala tanfa'u as-safa'atu 'indahu illa liman adhina Do thon nuk bën dobi ndërmjetësimi tek ai përveç atij që jep leje Allahu. Do thon vetëm nëse jep leje Allahu ndërmjetësuesit të ndërmjetësoj, ather mund të ndërmjetësoj. Dhe prandaj Atëherë, qëfar logik ka me shku me ju lutë dikujt të ndërmjetësoj, kuraj nuk e ka ndorë ndërmjetësimin. Se nëse kishtë të dëgju, do më thënë që të cilin e adhurojnë njërësit, nëse kishte të dëgjuar ajë, edhe kishte qenë i sinqert, do të kishte të thonë, o njërës më mësë më kërkoni se unë nuk kam mundësi të ndërmjëtsoj të ka Allahu, pa më leju Allahu. Pra lutë ju një Allahu që të lejoj të ndërmjëtsoj unë. Pra nëse është prej, prej pengamerve ose shahidave ose njërësve të mirë të cilët ndërmjëtsojnë, atyre u jep Allahu leje që t'i nderoj ata dhe t'i mëshiroj këta për cilët ndërmjëtsohet. Prandaj, si ka mundësi me kërku ndërmjetësimin prej dikujt që nuk e ka në dorë a ndërmjetësimin. Dhe thot, nuk janë posedues, nuk janë sundues, nuk janë bashkë pjesmarës, ose ortak, nuk janë ndihmës të Allahut, dhe nuk mund të ndërmjetësojnë pa lejen e Allahut. Se edhe me lajket janë që do të ndërmjetësojnë, që Allahut i ka dëru, Pa ka thon, Allah ka than, wa kem min melekin fis semawati, la tughni shafaatuhum shejen, illa min ba'di en jëdhen Allah. Dhe sa me ka në përqiej, që nuk mund të bëjnë dërmjetësim, ose nuk bëjnë dobi në dërmjetësim i tyre, përveç nëse lejon Allahu, dhe përkën lejon Allahu, limen jesha u e jërda, për atë që do Allahu dhe që është i knaqër me ta. Atëherë, dhe më thon, Allahu nuk lejon të ndërmjetësoj askush, për një njeri që ka bërë shirkë. Nuk i lejon as pengamerve, as me as njerëzve të mirë, as shëhidave, nuk u lejon që të ndërmjetsojnë, të më thonë për ata të cilët kanë bërë shirkë, sepse Allah nuk është i knaqër me ata. Por, i lejon do një pengameri, ose me ose, ose njerëz të mirë, të ndërmjetsojnë për dikën që ka vdekur në të uhid, që nuk jeshtë lutë as kujtë përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Përndaj, nëse kërkon dikush, nëse e kërkon dikush ndërmjetësimin, shefatin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duhet ta kërkojë nga nga kush? Nga ai që e posedom, që është vetëm Allahu subhanahu wa taala. Pra nuk mundet as pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me skuq tek Allahu pa lejen e Allahut, edhe me ndërmjetësu. Edhe pra vetëm nëse i jep leje Allahu subhanahu wa taala. Prandaj këto kuptimi i këtyre emrave dhe më thënë është thelbi të uhidit, edhe me këtë njeri ju e kupton të uhidin, dhe më e njohjes, njohjen e Allahut, dhe të uhidin e kërkimit, që është të uhidi i adhurimit. E Allahun subhanahu wa ta'ala që të na përforcoj në të uhid dhe të na jape njohjet vërtet të, të cilsive të ti dhe të fesë të ti, të urdrave dhe ndalesave të ti. Elusim lusim Allahun e gjithfuqishëm me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta. Elusim atë pasi ai është Allahu përveç të cilit nuk ka të adhuruar me të drejtë, që të na ndihmojë, që ta përmendim atë, ta falenderojmë dhe në mënyrën më të bukur ta adhurojmë. O Allah, na e bëj të dobishme atë që na ke mësuar, na mëso atë që na bën dobi dhe na shto diturin, na e përmirëso gjendjen tonë të rësi dhe mos na lërë të mbështetur në vetët tona asnjë çast. Na e përmirëso fein, e cila është çështja jon kryesore, na e përmirëso dunjan në të cilën është jetesa jon, na e përmirëso ahiretin në të cilin është kthimi ynë, na e bëj jetën shtim të çdo të mirë dhe na e bëj vdekjen rahatin nga çdo e keqe. O Allah, na dhuro frikë ndaj Teje që na pengon prej mëkateve dhe gjunaheve, na dhuro bindje ndaj Teje që na çon në xhenetin tënd, na dhuro besim të paluhatshëm që na i lecon sprovat e dunjas, na kënaq dëgjimin, shikimin dhe fuqinë tonë sa të jemi gjallë dhe lëre atë në pas nesh hakmeru për ne kundra ti që në banë pa drejtësi dhe në ndihma kundra ti që në armitëson, mos në qosë provën në fenë tonë dhe mos në e bajdu njanë brengën tonë më të madhe dhe gjithë diturin tonë dhe mos në qonë bikok dika që nuk në mëshiron. Subhanak Allahumme wa bihamdik, është an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu i lejk, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad. Ta'allam ala l'ulama, hëtë ta'rifi l'islam sahihën.